për të bërë Amerikën sërish të madhe dhe të lavdishme. Shpall kandidaturën time për presidencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, deklaroi Donald Trump. Ky ishte edhe lajmi që kishte në plan të jepte prej kohësh, por këshilltarët e tij e bindën që të priste deri në përfundimin e zgjedhjeve të mes mandatit, por ai refuzoi të priste dhe më shumë. Pas balotazhit për Senatin në Georgia, avokatët e tij dorëzuan dokumente zyrtare për rikandidimin e tij për emërimin republikan për zgjedhjet e 2024-s. Trump foli nga rezidenca e tij në Florida, ku FBI verën e kaluar mori dokumente shumë sekrete që ish presidenti i kishte marrë nga shtëpia e bardhë, por në krah të tij nuk ndodhej vajza Ivanka, e cila me anë të një mesazhi në rrjetet sociale u shpreh se këtë herë kishte zgjedhur të jepte prioritet fëmijëve dhe familjes së saj, duke mos u përfshirë më në politikë. Ish presidenti Trump u shpreh se Kina ka luajtur një rol shumë aktiv në zgjedhjet presidenciale amerikane të 2020-s. Ai nuk pranoi të komentojë sfidat e humbura dhe këmbgulli se mediat nuk raportojnë saktësisht pasi nga kandidatët e tij 232 kanë fituar dhe vetëm 32 kanë humbur. Dhe pse pranon se republikanët mund të kishin dalë më mirë në zgjedhjet e mes mandatit, ai këmbgulli se amerikanët nuk e kanë kuptuar ende plotësisht se sa e rëndë është situata aktuale. Analistët e komentuan si një fjalim të lodhur dhe pa energjia të shpalljes së kandidaturës për president të Donald Trump, por Fox News mbështetës i hershëm i ish kreut të shtëpisë së bardhë, e cilësoi si një fjalim shumë serioz dhe të fuqishëm. New York Times nga ana tjetër bën apel që rilindja politike e Trump të refuzohet nga amerikanët, duke i bërë thirrje republikanëve që të luftojnë për shpirtin e partisë së tyre. Trump nuk është në një moment shumë të mirë pasi shumë republikanë e kritikuan ashpër për rezultatin e zgjedhjeve të mesmandatit, por edhe për shpalljen e parakoshme të kandidaturës për në shtëpinë e bardhë. Kandidatura e miliarderit 76 vjeçar shton mundësitë që edhe presidenti aktual Biden të dalë në skenë për të kërkuar një mandat të dytë. Kreu i shtëpisë së bardhë mbush 80 vjeç në 20 nëntor dhe ka deklaruar se do të vendos në fillim të vitit të ardhshëm nëse do të garojë për një mandat të dytë.